Një makinë bombe shpërtheu në një zonë të kryeqytetit të Libanit të banuar kryesisht nga muslimanët e sektit shiit, duke vrarë të paktën 4 njerëz dhe duke plagosur 35 të tjerë. Një zyrtar libanez I sigurimit tha se një sulmues vetvrasës aktivizoi një makinë të vjetur të mbushur me eksploziv në vendin e shpërtimit. Një grup ekstremist të muslimanëve të sektit suni, I njohur si Fronti Nusra në Liban, mori përgjegjësinë për sulmin, duke thënë në Twitter se sulmi ishte akmarrje për mbështetjen ushtarake të Hezbollahut ndaj presidentit sirian Bashar al-Assad. Shpërtimi ndodhi në Bejrutin jugor në qendër të Hezbollahut. Një sulm me makinë bombe shkaktoi vrasjen e 5 vetëve në të njëjtën zonë në fillim të këtij muaji. Zëdhënësja e Departamentit të Shtetit Maria Harf tha se Shtetet e Bashkuara dënojnë me fortë sulmin. Ajo tha se akte të tilla të rënda të terrorizmit dëmtojnë paqen dhe sigurinë që meriton populli libanez.